sot s'do flasim për politikë, po do flasim për një merak të përhershëm që kam pasur, edhe më duket se është edhe i saktë. Për herë kam pas idenë se është një brez në Shqipëri që i thon 20 vjeçarët, edhe pak më poshtë, pra edhe pak më të mëdhej se 20 vjeçarët, që e din Kosovën kështu, din gjërat përciptazi, por nuk është se i njohin mirë Kosovën, historinë e saj, dhimbjen e saj. Çka mendoj unë do reflektohet në vitet e ardhshme dhe në një ftohje, ndoshta. Tani pse po e them këtë, se kam kërku, u botu një libër i William Walker, ish i dërguar i OSBE-s, JKB-s në Kosovë. Në fakt njeriu që bëri të mundur që Kosova të merret seriozisht nga NATO-ja dhe për herë të parë edhe të fundit deri tani NATO të intervenonte, të ndërhynte në një konflikt për të çliruar një popull që ka të drejtë, që kërkonte lirinë. Është hera e parë e NATO-s, po ishte hera e parë, siç e thotë edhe vet Walker, që OSBE-ja ka bëj punë, po themi, ka bëj punë të hajrit, po themi, edhe OSBE-ja. Pra, gjithë organizmat ndërkombëtare, si NATO-ja që u kriju si kontrapedali i Traktatit Varshavës, apo si këto organizmat e tjera ndërkombëtare, UNDP-ja, OSBE-ja, UNICEF-rat e çfarë janë këto, nuk është se kanë luajtur në një rol. Pra u kriju pas luftës së dytë botërore, gjëra për të ruajtur botën, për më shumë paqe. Po nuk është se kanë luajtur rol, kur ka dash Amerika ka sulmu ku ka dash Rusia ka sulmu, s'ka pyet fare për këto, po ashtu edhe vendet e tjera, Kina, gjithë më radh. Kina më pak në fakt se s'ose ka bën ndërhyrje shumë kështu, po. Pra është nëse do themi kështu që organizmave që dolën nga pas lufta e dytë botërore, hajrin deri tani u kanë pa vetëm shqiptarët. Sidomos OSBE-s edhe NATO-s. Dhe është gabim duket mua që shqiptarët e Shqipërisë, rinia po themi, jo ata që kanë prit refugjatët e luftës, e prindrit tanë, po themi rinia, duhet di më shumë për Kosovën, duhet njihet më shumë me Kosovën. Tani, si e vërtetova unë që ndoshta mund të kem drejt me këtë çështje. Kërkova librin e William Walker për Rechak, historia e një krimi lufte. Pra pikërisht ky libër, jo ky libër, po kjo dëshmi që gjendet në këtë libër, ka qenë pika ose leva e Arkimedit që ka bërë NATO-n të ndërhyjë në Kosovë. Pra është William Walker, personi, raportuesi, kryesuesi i misionit faktmbledhës në Kosovë, që ka rastis në masakrën e Rechakut, është trondit atje dhe e ka ndërkombëtarizuar çështjen. Po deshet me shembuj analog, Gaza nuk e ka pas një Amerikan që të dëshmojnë siç ka dëshmuar për Kosovën, pra për fatin e keq të Gazës, apo Jemeni, apo Ukraina, megjithëse duket sikur këta po masakër ose pikëthese të tillë nuk e kanë pas fatin që ta kenë këto vende. Fati madh, fatmirësisht e ka pas Kosova. E kërkova librin e Walkerit në të gjitha thuajse, në të gjitha libraritë kryesore të Tiranës. Nuk ishte në asnjë vend. Nuk e kërkova në anglisht, ndoshta mund të ketë pas në i kopja anglisht Adrioni, por shqip nuk e kishte një, e sigurt. Dhe këtë gjitha këto libraritë që nuk lën palaçollek pashit, nuk lën idiotësira nga më ordinere
që gjenë në raftet e tyre, sigurisht kanë libra cilësor, kanë vlera, libraria gjithmonë është një gjë e mirë, po them që ças fusin aty, kanë përtu me marr, ose është gabim shumë i madh i kësaj shtëpisë botuese, si e ka kjo? Shtëpia botuese duka gjinim duket, ose është gabim i kësaj pastaj që këtë libër nuk e ka sjellë në Shqipëri. Reçaku, historia e një krimi lufte. Dëshmia në vetë parë e William Walker. Unë nuk e gjeta këtu, pyeta në për gjitha këto librarit, sa se dijen fare se kishin idenë që ekziston. Nuk e dija ka qenë panajër ky libër, se unë nuk shkova në panajër si vjet, nuk desha me shku. Edhe fola me një mikeshën time në Kosovë. Do ta sjell unë, tha ajo. Mirë, i thash, ble, ti japun lekët e kujtu. Nejse, si përfundim, s'm ktheu përgjigje më, ajo thash se ka harruar, nejse, dje pastaj e kishte marr, ja kishte dhënë dikujt, një miku tim që ishte në Prishtinë, edhe erdhi libri. Po ky libër nuk është se duhet lexu, se po e lexoj unë në qarje madhe, se nuk po e bëj edhe këtë video, nuk po e bëj për t'tregu se po e lexoj unë këtë libër, në fakt, se unë gjithsesi do e lexoj, e kam lexuar shumë më shumë se ky libër, edhe nuk është se i kam bëu publike. Po mendoj që njerëzit që janë përgjegjës për arsimin, duhet gjenë një formë, duhet gjenë një metodë që ky libër të përfshihet në kurrikulat e arsimit të Shqipërisë. Është një dëshmi historike, është një dëshmi që na vlen neve për të majtë gjallë ndjenjen kombëtare dhe për të mos i lënë hapësirë disa teorive të sponsorizuar nga serbët apo kujdiu nga qarqet tjera që duan ta bëjnë Kosovën një kombë mbete. Kosova nuk është një kombë mbete, kosovarët janë shqiptar, siç jemi dhe ne. Për të mos e harru fëmijët tanë këtë, për të mos e harru brezat që do vinë pas nesh, ndër të tjera, se nuk po them se s'ka libra, nuk flitet për Kosovën në arsimin shqiptar, ndër të tjera duhet edhe ky libër, sepse flet për historinë moderne të Kosovës, për një tragjedi moderne, një masakër kundër njerëzimit moderne, dhe ndoshta është edhe do jetë edhe një shembull frymëzues që ka pas, se nuk e di ma do ekzistojnë më këto organizma ndërkombëtare si NATO-ja këto, do ngelet si dëshmi edhe shqiptarët për fat do ta njohin që Leverdin, një dy organizmave të mëdha ndërkombëtare që u krijuan pas luftës së dytë botërore, o kanë pas shqiptarët. Kjo është prapë gjë e mirë. Kështu që mendoj, nuk e di se kush merret me kurrikulat, nuk e kam idenë fare, unë di vetëm këtë që Ministria e Arsimit Shqipëri udhëhiqet nga Mirela Kumbara, që është një zot na ruaj se ç'është. Po nuk po flas se s'është objekt ajo këtu tani. Di që arsimi në Shqipëri është katastrofë. E di mirë këtë që arsimi është katastrofë se dhe e ndjek. Po megjithatë duhet ketë në njëri atje që ka në i farë ndjesie për të lënë diçka të mirë edhe bëjnë mirë tash. Nuk e di se si a është në Kosovë, në shkollat e Kosovës ajo. Por ky libër edhe si ky libër që janë fakte, janë dëshmi vendimtare, janë dëshmi epokale, se ka pas mijëra vjet Kosova që kërkonte pavarësinë, pra nuk ka qenë asnjëherë e pavarur, dhe ngjarja që arriti pavarësinë nuk është gjë e pakët, është epokale, se nuk ndodhin herë në 2-3 vjet, apo një herë në 10 vjet, herë 20 vjet pavarësitë e shteteve. Ndodhin herë, nuk përsëriten më, ose maksimumi ndodhin ja 2 herë, 3 herë, siç na ka ndodhur edhe neve. Si kom. Megjithatë mendoj që ky libër ja vlen, jo vetëm të lexohet nga çdo njeri, që ta kuptoni, s'po i bëj reklam kësaj shtëpisë botuese se as si njoh, as i di fare, ajo mikesha ime ka shkuar, ka blerë në librari rastësore, ka pagu parat, s'mi ka marrë as mua se tha ta kam bëu dhurat ty. Po gabim edhe ata shtëpia botuese që se kanë sjell në Shqipëri, që si kanë bërë një promovim dinjitoz në mediat shqiptare. Shumë gabim, ndoshta duhet ta kishte sponsorizuar edhe qeveria e Kosovës fakt. Nice. Merrni këtë libër, lexojeni, kush ka në ndjesi
patriotizmi kështu në fakt duhet jetë. Bëhen ca punë kështu pa u duk, pa u ndje, pra ta fusin nëpër librat e shkollës, ata nuk kanë nevojë të bëjnë as reklama si gjë fare. Në fakt vetëm ta mësojnë fëmijët, ta dinë fëmijët që Kosova ka shqiptar, nuk ka kosovar me komsi, kosovare, po janë popull si ne, janë vëllezërit tanë, motrat tona janë shqiptarët e Kosovës, shqiptarët e Shqipërisë, shqiptarët e Maqedonisë, e Çamërisë, e Malizisë, ku janë shqiptarët gjithandaj. Pra kështu besoj unë i shërbehet mirë. Unë do e lexoj tani prapë, ndoshta do bëj edhe një përshkrim tjetër kur ta mbaroj, se nuk jam i sigurt që do rezistoj pa e bë edhe një video tjetër për këtë libër.